një sulm brutal nga huliganit sërb të urdruar si pas dyshimeve të bazuar nga Slav Kosimic, e la me krah dhe shpatull të lënduar. A i ka thënë se nuk do të qëndrej duar krysh kërshik të incidenti a shiqari i inskenuar nga uh, këj fundit. Për kundra zi, dit më par, uh, e ka deponuar një padik kundërsimi të qitë me motivacionin për urdrem të huliganve dhe protestuazve sërbë që ti sulmoj gazetarët e, të Kosovës që raportonin nga veriu i Kosovës. Pleurat Salihu sot e kam mësafir në kuadrë për të rëfyar jo vetëm për rasti në fjalë, por edhe për shumë qështje të tjera që ndërlidhen me situatën e veri, me pozicionin në Kosovës në karshi bisedime me, me Serbinë, me raportin e ndërkomtarve me Kosovën e kështu më radhë. Zoti Salihu, mirë se erdhe në, ku, në emisionin kuadrë ndirit shumë edhe, edhe e, për fillim unë përndina shumë mirë që njerë ma ka dhanë mundësin me që nështu që qe kemi në folë për mediat edhe herën e dytë për ma prap mundësin për me folë për krejt ato, qka ka ndodhe dhe uh, qka është misionin i gazetarit sepse herën e fundit, kur isha herën e parë dhe edhe tash se po e qujit fundit kur isha këtu patën folë qka është fjalla e lirë, qka është gazetaria, ku është rukëtimi. Edhe erdh koha me vërtetua ato që uh, këtu në këtë republikën tonë, e cila për liri, ka derë gjak, ka humbë njerës, janë vra fëmi, janë dhunu gra, ndërsa në këtë liri që e sot, neve përna cënohet e drejta, e lirë, e raportimit, e drejta e lirë e informimit, e drejta e lirë e pasqyrimit të nxarjes e cila ndodhë në që po ndodh, aktualisht në katër komunat verjore të Kosovës e që e, misioni qdo gazetari është që ka po hjek ajtë qytetar atje që ka vendos me tu në Kosovë, në Republikën e Kosovës, edhe që ka po ndodhë me ata njerëz A, që po direktu po dhunohen me direktiva të një subjekti politik dhe të një urdhër dhënë si kryesor që e ka foli në Beograd e që të quat Aleksandr Vucic i cili për të arritur apetitet e ti, sht, a, të ti shekullore të pasajzve të ti është në gjendje të sakrifikojë gjdo qytetarë, sepse a njeri nuk donë njerës pa njeri është jetër për teritore. Dhe ne si media e kemi uh, mision që gjithë shka të pasirojmë në mësparin në teritorin që jetojmë, pas taj nëse na jepët direktiva qovën nga desko apo nga mediumin që punojmë, dalim jashtë teritorit ku, ku edhe jetojmë edhe punojmë, edhe të shojmë se si është bota në përgjësi. Ne atë ditë ishim në togën tonë, ishim në vendin tonë, edhe ishim në misionin tonë të drejtë fisnik, të cilin e kishim njësur që nga fillimi barikadave, kur me paknatësit e tyre, partia që i kontrolën të ato katër komuna, e njësit të largohet përshkak nga institucionet përshkak që qeveria Kosovës kishte vendosë që uh, targat ilegale të këthejnë, në legale dhe tjenë, në uh, pra tjenë me targat të rëkësë apo kësë, mirë po ata këtë nuk e donin, sepse kishtë një qëllim tjetër. Ne kemi raportu atje, edhe kur policia jonë ndojherë, ka mund të, të provokoj situatën, e kemi raportuar sakt, drejt, shpejt, që kush po e provokon, edhe krejt ajo nuk ndodhe as një i direktum nga askush me direktivat të askujt, a dit ndodhe pasi që aty ishte një plan tjetër, edhe aj plan e, nuk i pështatej ati grupi që të publikohet dhe të plasohet në media që një minister i qeverisë e Kosovës, shkoj atje për të takuar një kryetar që e thirë edhe për që e mbonë, pra posti ministrit, dikastere që ku shërbenaj si minister dhe ata këshin planifikuar diçka tjetër. Mirë po kur i ponë media, që ka po bojnë edhe jonë aty edhe po raportojnë, aty një si duke t'ju pengoj edhe urdhri u dha në musulmuam pasohet që jenë. Ju e keni nuhatur për prejafër situatën atje, Mm -hmm. i keni identifikuar ma dje, sepse si mas disa komenteve të tua në të publikuara në rjetet sociale dhe në media, uh, keni thonë qarë që grupet uh, që janë angazhua tje për destabilizim të situatës, mm -hmm. si që the dhe më parë, të sponsorizuar nga Beogradi, uh, janë të identifikushme, janë të dalushme, mm -hmm. bile një ditë për para se të ndote sulmi nda jush, ju keni thënë që jeni një kërsnuar direkt nga Uh, brigada e dhe uh, Wagneri. Këtë kam njëri, kini identifikur këto dy kushtimisht mm. entitete atje. Uh, a kemi më bërri si gazetar në me identifiku të kështu edhe me, me sensibilizu opinionin një jo vëtë më branda Kosovës, po dhe jashtë për rëzicet që, që ka uh, nosën për këtyre mm. grupeve kriminale. Jo që kemi arrit, mirë po uh... E din shumë mirë, i mërë sojmë kritik ndaj gazetaris aristokrate dhe autokrate. E din mirë sojmë kritik edhe ndaj kolegve gazetarë kur i shkelin parimet, i shkelin etiken, i shkelin kodet gazetareske. Mirë po, për prej ditës parë kur kom shku dhe jëmë uh, pjesë e arbresh infos uh, portalit ku punoj apo mediumit uh, elektronik ku punoj, uh, nuk kom arrit me kuptu së so është ngrit profesionalizmi nga gazetartë e rinë edhe së so drejt, së so saktë, së so shpejtë kanë raportu. Unë jëm befasu se si është e mundur një gazetar, para se me qenë profesionist, është njeri, ka gjak, ka jet, ka familje, dhe gjitha i sakrifikon për me qenë shumë i, e, e real në raportimet e ti dhe ne kemi shku atjes pari me pa po situatën që ka përndodhë. Pra, në momentin kur e, përfundun zjedet e 23 prillit, dhe nisen të, të vendosën kërëtartë atje, atje fillë një përshkaldzimi situatës, fillë një konflikt mes një partje politike edhe institucionet siguristë të cilit, kishin marë si dhe ty, si që o thuj i thret ligji, që njerë që e marën pushtetin, pavarësisht votës, pavarësisht përqindje, sepse zgjedhet kanë qenë të lirat demokratike, s'ka ndosh me marë pjesë, dikush tjetër ka ndosh me marë pjesë, ka fitu dhe ka vazhdo atje. Atje, ne e kemi po që qytetartë atje janë lodhë me këtë situat, cilën edhe sëd akoma po e përjetojnë. Qytetarët sërbë? Sërbë. E kom fjallin, sepse atë janë me një përqindje të madhe, janë dikon ofër njësët 20, e 2000, 17-22.000 janë krejt qytetarë në 4 komunat dhe janë dikona ofër 80-90% janë qytetarë sërbë. 10% janë komunitetet tjera, bashkëme shqiptare, boshnjak, rëmë, mashkali, egyptianë, tjera. Dhe, a, kur jemi shkua tje, kur kemi njësë me raportu, ne vazhdimisht kemi po grupe të cilat nuk kanë bëjnë me qytetarin dhe me njerës që tonë atje. Pse? Sepse njerës që vinë në Leposavic dhe thrasin në telefon, ata që ju kanë thonë me shku në Leposavic dhe i thirë në telefon dhe i thëtë, Unë jam në Kosovë, nuk për e përdori gjuhën sërbe, sepse e di du gjuhën sërbe, po përdori Shqipë për shikus të jukë. Unë jam në Kosovë, po ka është Leposavici. A ishte mu në mes të Leposavicit. Këtë e dëgjuar të gjuhër për jafërt? E kam të gjuhër për jafërt, plus e kam përrek, e kam thonë, po ti e në Leposavic. Edhe mu ka drejtu në gjuhën sërbe, i këtë edhe nuk mërsh, i bjen është gjuhë përzhërvative në Shqipë, hupë. Po tash unë e përhupi po për po të ispëdhin kohëllë e përsa po vichit. Pastaj, në Zveçan, më ka ndollë që pas përfundimit protestës, asë një qytetar nuk ka fillu të shkoj në përshëtepit e veta të hyjë, sepse protestusi, nëse unë si qytetari Prishtinës protestoj për Prishtinën, kur të kryet protestë, unë shkoj në banes të imen të cilën e kam bregdilit, edhe shkoj, nuk kam nevoj me hyp në autobus edhe me marrë rrugë, për Shqipëri. Po në shkojmë bregdilit. E në zveçan më kanë dohë me po gjithë autobusat dhe tabelat të registrimit kanë qenë bëgë vranje atje nuk kjenë më tabelat me ato stikerat, Vendosen, oh. nuk vendosen. Dhe për i natit që po ka media ta dhe i heqen që mi kaldu që ne nuk e marrim parasysh as një urdër, as një diqka. Dhe gjithë typin Në autobus, e të njësën drejtën Beogradit, Vranjes, Leskovcit, Nishit, Zemunit, që ka vende tjera. Edhe ti që ditështu vetë me vetë, që ka ka ndodhë këtu? Që ka po ndodhë këtu? Nuk është situata. Më pas taj, ditën tjetër ndodhë që vinë qytetartë edhe takojnë, ose vinë duqenë të eblinë një kartel telefonit ose diqka edhe të pyjtë qka jetë thun, i thunë Gjohan Serve jam gazetar. Tha prej kujtë i thunë jam për Prishtinës. Jam jetojnë, jam Kosovar, jam po. shqiptari Kosovës. E thë të a për i me thë të në këshëni neve qëtetarve në këtë gjendje e kështu, Hulci Oligona, thë të amun është me që një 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 a, mesaj atje që gjenë se jetën në poruk, më është dhe po shaldi që u Prishtinu a më me nëshme që një mesaj në Prishtin, që na nuk jemi këta, ti tërkush e këtu. A ta distancuan prej kulimenve. Edhe, që ka është bol, është bol. Qëta e dësadan, një dësadan, që ka është bol, është bol. Edhe këte e kuptonë, dhe ku mëre, ka dalë se këta qytetarë pas ka një halë, këta nuk ko kanë. A ta vuajnë po ashtë për i këtyne grupeve kriminale, sa që vuajnë vetë Kosova? Vetë Kosova. Edhe ti i shë ma zdo proteste edhe që ndodhe dhe dhunshme, e shë një plogë që ka dojnë me blenë një qëmsh, buk, një bukë, një diçka, edhe e shë me tuec, të ecë edhe mirët me ty, si kur të ka djallë të vetën edhe të ashprejt të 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 mlefin. Kjetra qytetarë kërkoj falë, dhe a amundës dhe të dikush me orë prej Prishtinës, ose prej cilë do edhe me ponë lojën temë, prej 100% dhe që i kom posë, kë ko shi, Thëtë, sot i kam 20%. Sot të të gruja em nuk mundet me dalë me hi në asë një shpi me lypë, asë krypë. Sepse nuk i nje, edhe nuk mundet me u morë veshë. Sepse, e, si që kemi në të gjua shqipe, të ka dhe gjua sërbe. Edhe me të thëtë kuptohon me këshi, që ka ka ndodhë, ati ka në shqitë shpia, të jo ka ble, qeveria jo ka të krimit edhe i vendosin aty me interesat, delnë protesta, E, ne kemi po vetë listën, kush është në protest, e ka marë pare, ka vazhdu, kush është në protest, ka marë pare. Nuk është e mundën qytetarët qytetarë tje. Sepse une, për një fakt, unë gjendjen në Mitrovica, situatën në Mitrovica një shumë mirë, kom pos fatin me punu 2004-2006 edhe unë e komponu kom për një kompani të sigurimet. Unë 2004 -ten, 2005 -ten, e kemi pasur që i ke agent, broker, në pjesën verjore, ka një komunitetit sërbë. Kur kemi shku për me imledh të hyrat, atër e në bo pagesat kesh, është dasht me pëllic të unë mikut me shku andej, edhe kanë të ndu, edhe me na pas shprejnë në është është fjallë e ronë, po kanë të ndu edhe pse ka qenë unë miku me na hongër brenda, kur e shishin që dikush është shqiptar brenda dhe po i bjenë policia unë mikut. Ta është është situat krej tjetër. Unë me shoferin, cilën ma ka caktu disku, prej zveçanit, në posavec, pana për cilë, kërkush kemi shku, jemi nalë në përpumbat benzinit, kemi e, të derivatev, kërkush kemi kemi ble, uj, diçka me hangër, cigare, edhe që farë cilë, besom një që unë, qka do që thëmë, nuk mundet me kuptu asë kush, pashku vetë, edhe unë nuk e kisha kuptu, për duke po, situatën, që ka shenë 2004-2006, ati është kretë një situatë tjetër, janë lodhë atë qytetarë, më ka ndodhë që nuk kam pasë vetë 20 cent, 30 cent, asë që o marë, më ka po, hajtë se herën tjetër kur vishë, hajtë ka do gjithë drugi putë, kur vjenë herën tjetër, dëmë dhonë, ati është një situatë kretë tjetër, edhe kjo në ka shtyneve dhe si gazetarë me shku me raportu, sepse ati, jo që janë qytetarë, keqë, është keqë gjendja ekonomike, se që është në krejtë Kosovën, por është atje e keqë edhe gjendja siguris pre atyne grupet që po dojnë atë pjes, ose me vazhdu me, me qeni Palestinë në brenda Evropës, ose ka interes tjetër. Shko pas taj në zubin po të tëk. është e pa mundën ty me të këshyrë dikush ose me të sëmë mund E ki atje shumë thjesht, i ki 3-4 policë, janë i ki edhe video që kemi raportu prej Arba Shimfus, janë policë, asë nuk kanë mbrojtëse, asë nuk kanë asë, asë si sënë i kush, e krynë dhe që në, që në që për protesta, rinë aty qëtë, e që ka pak muzikë nacionaliste, po asë si sënë në kur por momentin kur ta me këtu grupet e interesit, si që përmende, me uh, brigadë, se vërna brigada, që Këtu për përkëthejmë gabim se është brigada veri, ju e veriut. Mm -hmm. është deli është jenë shikust e zvezës apo yllit i kuq po, po. që është skuadrë e futbolit në atje. Ata e kishë një uh, brigada e veriut, përshka që e ishin ma huligana, e është... Këtu është uh, organizat që është themelu prej e din edhe institucionit e shtetit, si që lezova sot dhe në dikun 4-5 që në e, me emën, në mbi emën, kush jënë, ata e brigada veri, pra ata e kanë pas një mision, brigada veri që është edhe ande i bjen veri, edhe kënde i bjen veri, ka do të shkoj që është një të veri, pra ati ka grube, për pas taj me po me utaku ti me uh, kjo uh, mbrojtja Tivile, po. civile, civilne za shtita që bjen. Në ata jo në para 4-5 dite po më bjen me kontaktu, sepse këtu edhe pak në është ta medjet, hajt, modhe, media të hajtë mëse bënd të madhe dhe që jënë të media të tjera, mëse bënd të madhe. Në zxedhet para 4 viteve, këta mbrojtja civile e nalin njonin prej një kamermonin, se më ka thonë mos më ja përmenemnin, po edhe mediumin, edhe i nalin thonë, a din që muna me të botë gjithë shka? Para katëri, sot nuk të thot ashtu, sot sulmon, sot sulmon direkt. Edhe, uh, nëse do në dalëm drejtë të tema, po kom edhe shumë për tjera me të regu, aty e në halë qytetarë. Ashtë në këtë kontekst, nuk e shështë i gabim uh, iniciativën e qeverisë për të ishpallur si organizatat terroriste këtu? Jo, sepse janë, Unë me ti tregu video të tash, nuk besoj që mi lejon, qëfar video ku më kanë kërsnu mu, mi kanë qunë në Messenger, lufta në Ukrajinë e Rusi, duke e këput kokën, ma qojnë mu, duke ja jek organet gjenitale, ma qojnë mu, U të më thonë, ushtari... Po, mi kanë dërgu, po me rekomendin polici se i kanë bloku, sepse ku më ka ordhën, fillim, komendu që, ok, si kretën vinë, është organizatë, kanë drejtën e vete, e kam fjallën për e, Severna Brigadën, Brigadën Veri, edhe kom pranu. Ma kanë që të jaj e kokën në rusi, e, ushtari rusë, ushtari të Ukrajinës. E ke raportu, e di që e ke raportu publikisht kështu, po, du më thanë, e ke kontaktu, edhe, me, po, kret, edhe policin Kretë, kretë, e kom, tash e kom të avokatë, se <coughs> prokuroria, e, e që kom paracit rastin, i kam marrë krejt e kanë ndërlidhë rastin, edhe kam aty, kam tani, e, ju, e kim kam e ndërë direkt. Tu të nërë për para sulmit? Para të, po, para, ja, para, para sulmit. Edhe ki komentën aty, ndërë aty, sot dhjet shkru në gjuhën sërbe, ky gazetar, nuk thëtë se ky shqiptar, ose ky qytetar, ky gazetar, nëse kalon veri, do të më put më rranë, e kush birë nana ose birë babe, mu gudzon midis Republikës Kosovës, me më, më put më rranë. Psepse unë nuk përshkoj atje me sulmu asë këndë, unë përshkoj me raportu ashtu si që ma kërkon profesionit. Si që kam raportu këtu kur ka protestu vetë vendosja, ose si që kam protestu, eh, raportu kur ka protestu, kur kanë protestu qytetarë për atë këndë, në fajl për e eh, këto privatizimin. Po. Edhe kanë sulmu aty, janë thujt gjamat, na kanë sulmu edhe neve. Mirë, po ne asë njëja nuk e miragu, sepse s'ka dhanë urdhër asë kush, aty qytetarë të revoltu, Një amson, në vetë e profesionin amëson, që më protesa dhëtë me pas kujdes, sepse një palë është që e ka misionin e saj, e, e ka me gjithë një fjallë pak ma të butë, e ka atëkesën e ti. Agendën e të, të, të. e ti, me protestu. A e e ka policin që nuk e lenë me vazhdo tutje, edhe aty ndeshën, ti si gazetare, si, si media, dhëtë me raportu, dhvjen do një gurit sëllbon, për në rrasë se vjen aty, edhe shefi i protesës, edhe udheci i protesës, dhe të sulmoni medjat, e atëherë është të të më abet, sepse se është... Bëtë fjallë për diçka të planifikume. Planifikuar. Të paramendume. Tash, këtë gjatë emisionit, unë kom e të regu edhe qështë e kom kuptu krejtë, dhe qështë e kom thonë kolegve, dhe qështë e kemi ditë, na kemi të ndu edhe më të rjekë, po, ishim mes dy zionë, edhe qka në odokë më arsyshme me fillu me inqizu, që edhe në rrasë në sulmojnë, bilet kemi pomje filmike që ta dëshmojmë, sepse aty në interesante që ne mështë kemi përmje filmike, cëllmojme ne dikush për aty në ndodhë plagosën diqka, dhe që gazetarë, si që ka thonë edhe presidenti tyre, gazetarë kanë provoku. Okej, okay, unë edhe këtë bëhe marë përgjësi, në amën demokracisë të bresht, në amën bëhes, në amën kretve, pas kanë provoku se di sërbishtën. Po ajë presidenti tyre, le të më si është e mundur një kolege që nuk din atë një fjallë të provokoj si është e mundur një kolegë 19-20 veqarë ka mërman të provokoj kër aja së nuk ka marrë pjesë asë nuk e din që ka është lufta unë ka marrë pjesë e më 20 vjetë ta një boj hajde dhe këta për marrë krejt barë në gjunit e unë s'ka problem si që kanë gjyta plot kolegë tjerë aristokrat e autokrat kërë ka krejt Po më tregoni si është e mundur ata me provoku. Si është e mundur një gazetar tjetër i të vënishë që nuk din as dy fjallë sërbisht me provoku. Si është e mundur që nëse të i këthen me marë pami, po, a i të vjenë të të musma këthe kamerën të nejë në gjuhën sërbe. Edhe ata kamermoni me atë sërbe nuk mund me marë vërë se këtë thotë që ka pëthët, a i thotë musma drejtë kamerën, këtë të që pëthu, nuk mund me marë vërë. Edhe a po provokoj po përmjet po ka mërmohën i dvi me marë, përmjet po, po marën edhe një rakë në Faldukrajin, ka kanë marë një rakë në Sirri, sepse është përvesionit tilo gazetar. Ta shë kemi edhe një pushtet që qëtë i katërti, dikush po i thot i 7 po i pelojme i 5-ti, 6-ti. Mirë punive pushtetet nga jep uh, mediumi, nga jep e drejta informimit, nga jep gazetaria, nga jep etika nuk nga jep, asë populli, asë uh, as pushteti, as vota, as kërkush, as na delegonë qeveria. Kam dhe gjujeni, në kanë thonë atë ditë në komisionë, mësë folni se përna identifikojnë mediat pushtetit. Pra jemi mediat shtetit, të republikës, këtu veprojmë, jemi mediat private. Pekresht në këtë farë kontekst janë duket në regull një farë mënyrët të kritikohet qeveria për kritikët për ndërmarje të fundit që i ka marrë për pjesën e veriutë, për tentimin për me nështri edhe me funksionalizu pushtetin lokal atje? Absolut jo. Unë, unë po e thot me qfar do bingje, hini këshuni edhe ja u tregoj ku konë votu, edhe mund gjindet. Nëse unë na jere konë votu Levizën vetëvendose, qysh dush për gjisht para, kuna dush. Mirë po, shtrimi i autoritetit, shtrimi i legislacionit, kontrolimi i grupeve, arrestimi i kriminelve, është krejt bota të e kërku ato. Para në fshatin tim, ga e kam prej ardhin banull me e bloku në sot banullën. Mos me lanë, është, është qender e autostradës, mos me leju, asë ndaj, asë këndaj. Ju 24 sekunda, 24 sekundas nuk me lejojnë me bloku more, a ma jep naj të ndera, as ma jep naj të ndera, o bo, a më ka hin li vada, more nuk lejon kur kush me bloku rrugën, more nuk lejon kur kush ti me e cenu, kretari i përmar, Lipjanit, i ka 5 të 5.000 banor, votus, me drejt vote, Lipjani, kanë marë pjesë nështë e me 7.000 vota o bo kretar, që i bjenë në total nëse këshyret, as 3-4%, 5%, hajde që 10% përqojmë, hajde që për hatër të bëjës përqojmë edhe 15%, edhe tash me uqu kandidat tjerë që ka ndosht me Igor, për s'kan marrë pjesë e mi abo imreametit, kërkoj fali që përmejnë dhe emrin, po e kam preordin për aty, s'pa e marrë asë për parim ramen, po e marrë ka e kam preordin, edhe me shkuunit që kam ndosht mu bo kretari Lipjanit, edhe s'kom marrë pjesë, edhe në tash me shku mi a bloku aty, mi thonë, ti s'kime i këtu edhe pëse ke fitu vota, edhe pëse si ka as 50% votat sa janë vëtus në komunën e Lipionit. Që as njerës kom vëtu atje, po e mora që mos më i dhënu këtu për a të atjetë. Atje pëse në ta amë kuptojnë që me prej hornë dhe në ashtë asë më i dhënuën, se këtu po i dhënuën shpejt. Edhe po njësën prej venit të, Tash, qysh, qysh, kush jo mune Që kom dash mu bo kretar, po s'kom marrë pjesë, se kom thonë garantoma ato, garantoma këto, garantoma edhe unë dërshë për marë pjesë, shtrimi autoritetet, nëse të cënohet, atër është me keqa, nuk e dija keni po një kongresmen në Amerikë, po, që i marë departamentet shtetit, si, Keith Smith, e, apo si e parlament? Keith Smith. Dhe Amerika, në Amerikë, zdo, di, zdo vit përndodhë, ke ka 10% me dollë në zjedhe, se jenë paknoqën me politika që i bojnë guvernatore, që që kanë ata në Amerikë, kretarë, po, po të e qohë ka dhe qysh edhe qysh tash mos me opranua, për demokracia, për shëta është një vot, a uh, ku ka ndonë në cilën komunë të Kosovës për një vot të ka u pushtetën, tash mo qohë po që ka u pushtetën me abo s'kla me njëse një vota, po është demokraci, në këta kemi kërku, në asë njerë, asë njësh i usavi, nuk i kemi thy regullat e komunikacionit, edhe kemi thonë përse punat dënojnë, kur i kemi thuj, kërkoj falje, kur i kemi thuj, s'kemi thonë përse punat dënojnë, po kur të ashtë të liria, eksistenca, ekonomia, familja, atër është ragu. Se liqë të unë qëllë ndo prej qëtyne, me këtë dorës jëmë, se tash nuk e di si, si do të jetë puna më shpatull, të krautë, <coughs> me qëllë ndo politikanë, qëllë ndo personalitetë, këndo kryeministër, cëllë do vend, Shqipëris, shkojmë në regullë, letë maskuataj, unë po shkaj kështu, po e shkojmë të qytetartë, nëse nuk i dalin të fjallë të mija, që ka po i thëmë? Unë jo që jabë dorheqë prej uh, profesionit, po jabë dorheqë edhe prej kombit të më, sepse unë nuk kam mordhë, nuk jam pjesë e kombi që e dëmë të i kombi të ose, ose mediumin, ose gastarin, ose profesionit. Ata për lypin drejtësi, ata për lypin siguri, ata për lypin mirëshenje, ata për lypin ekonomi, edhe ne për shkojmë atje me raportu që ka pëndodhë. Unë e thashë më erët, besëmni që kolegë tonë nuk shyren a është polici, shqiptar apo i cilë komunitet është, nuk e shyren protestusin i kuna është, kur është e qetë raportojnë protesta është e qetë, Asë njerë së më kanë dollë me po një lajmë që rukonë protesta e qëtë edhe kanë thonë uh, eskaloj protesta. Protestu i sulmonë policin. Ose këforin, ose... Mirë po ti nëse mu Republikën e Kosovës më me raportu drejt, sakt, panime, edhe i lem grupe të interesit atyët, interesit kriminal, ju interesit të qështjeve tjera edhe këfori, hungarez, a ti e rrinë edhe shikonë duke nasin mu, e kjo nuk kom ju shku. A i në lalë kër, në momentin kër ju sulmun në rastin konkret, në rastin kër ishe viktim? Po, që shme mujt me kuptu një mision patsor që e një objekt që së i thirën me rujt objekte, është i thirën me rujt, rujt pacin, A dit pacja po eskaloj dhe u prish pacja, po nuk pat pacja po ty. Edhe ishe ty ushtar të këforit në këmë, par matim, dur të vendosur në hekër, në ato rrethojat, edhe duke shiku, duke në ndjek ata, duke në sulmu, e më vonë, kër e kom po vidion kolegun ton që na mëndum që e kanë kindapu huliganët, e tash mund t'i quaj edhe, sepse qeveria i ka qujtë si grupet terroriste, Ata terrorist duke e ndjek kolegun e hajtë të nëton me hi brenda rrethoja perimetrit të sigurisë që e mision. këfuri nuk e komision me rujt objektet, me ofru pache, a dit nuk ka ofru pache, nuk e ka rujt pachen, a dit ka qenë pjesë mars në pache, a dit nuk po thom me siguris se se kam dëgju. gju, dhe që jam shumë i bindon që ata e kanë pas aprovimin e këforit hungarez, që me na sëllë edhe ata mos me reagu. Si është e mundur që shëm media, atë i hungarez, para me me të sëllë mediat në Hungari, edhe me qeni një forcë pacerujtëse. Edhe mos me ndërhy. Hungaria është një pjesë e një mbretrije që ka qenë me Austrinë. Ka një tradit shumë shekullore në, në, në këto punë. Para me ndonë me shku një forcë pacerujtëse edhe një sëllë mediat në Hungari, edhe kë, këfori, E i cili do, që në rast për bjenë këfori me qenë nga Kosova, u shtartë këfori prej Kosova me, me qenë atje. Je që ishtë dhe Evropa, për nuk e, e kishe pati ma Evropën prej flakës. Edhe pradna për shkakt pachës kanë heshtë gjithë. I vetëmi e mënën që jem duke reagun këtë situatë, sepse unë e kam e shumë misionin e gazetarit në dryshe, sepse edhe kur kolekte mi e kanë shkel kodin e etikën, që është kushtetuta jonë, kam reagu një që shumë kohë, përdom kohët 2-3 vite janë ba, këni njojnë kolektier, asë njenë një, një kënë pajtu me kolegë që kanë ba matra pazlo që janë ba aristokrat, sot janë milionera, sot ata s'kanë komunikim me unë, aty njësë ju intereson, po njerëzve, të vullnetet mirë, të mendimit mirë, të raportimit drejtë, ju intereson edhe shojnë pëse një pleurat 14 vjetë, po reagon nda i gjdo kolegut, po kur po shiet atje situata, po e vrem se po regoj, sepse misioni jon është, as majt, as djat, as shqiptar, as sërb, qaj komunitet, qaj e populace e tonë Kosovë, ti kemi raportu, kur i cenuat e drejta, unë kam raportu edhe kur komuniteteve Rome Ashkali janë, ju, u, u janë prish pit, janë prish vendet, loqet, ne kemi raportu, unë kam raportu vet, kam kërku që institucionet tona mi u dalë ndim. Edhe sot, të eshe një mision patsor, që nuk ofron as po që për medjat. Mirë po, a di një pse unë për e them këtë, sepse aty ka pas edhe kolekt të medjave të tjera, të komunitetit sërb, ata kanë qenë bashkë me ta, janë fotët, mundëm mja u prezentu edhe, edhe kamerës me i po, edhe shikuste ju, I tjertë, po, i kanë po, janë kolegë, janë shinë të inqizu, e, të marë pami, edhe asë kësh asë mirët me ta, kjo është atë një janë video që, kjo është një qëmë, atë nuk mund është me kuptu, nuk e din që ka po ndodhë, pëse kjo është të, kur pëse veçone, pëse veç na, veçena media shqiptare, këtë Prishtinë sa, po ke kemi me qenë gjitha, unë jam krenar për vetë që jam gazetar shqiptar, unë jam krenar që jam, që i përkast i Mirë po për mu gjitha kombet jo njëjtë. As njerë njëtë nuk mundet me ndëgju mund dikush kushtu thonë në qëfar dëgju e përshurvative me akuzuni një një komunitet. Unë edhe e sumi nuk e kam akuzu komunitetin sërbë. Huliganët sërbë që janë të ardhun, transportuar edhe të financuar nga Beogradi, nga Aleksandar Vucici, që është prezidenti sërbisë, që i ka ditë të fundit në pushtetë, e i po, sepse a e ka edhe hien e zezë është duke i avendus cilin e ka pas në kone së Lopdan e ka sëtë. E ka sëtë, sepse kjo është u, qërë këtu, këtu e në sëtëme që kemi me, me qërë, qërë kolega këtu kushijet, kjo është i mediumit sërbë, qërë, kjo është Slavko Simiqe, për shërë kamë, qërë, po. që është kolega është, Ashtë rështu në, bashkë me ta? Po, ashtë rështu edhe nuk e sëllmu. Ta është po thonë, jo, edhe këta pi kërsnojnë. Po nëse këta kërsnojnë, atë le të vinë mbrojtje tonë. Edhe nga u kërsnu më sëllmumë. Po shumë mbrojtje. Që është video tjetër, është komplet shenë që komedia dhe të marë pëmjë. Që këtu kështë, kur ka njësë. Që ka me tëntu me nalë, Besoj që po, që kur ka një sulmi, kur është gjushat bomba. Qëre, këtu ka media tjera të morë pamje, ka askus nuk i pengon. Shume thjesht, aty kanë qenë gazetarët shqiptarë, mediat të Kosovës sulmonë, Pse? Vetë po bëj pëtyje, si një kolegë joni që ka në televizion vetë bën pëtyje, vetë përgjigje. <laughs> Unë Pse për, për thamë këtë? Ja nisëm me identifiku kur më rritë, më dikun një e kemi më rritë aty dhe ta kun pëse që kom drejt po, me i përmenë edhe guzoj me do tjera të vëni ka qenë me i parë që kemi taku aty edhe sa so po njoftova me kolegun gazetar të të vëni që së shishim po më heret edhe tu bisedu me to, ne delegun një që si huligani. Pravoj me fol me kolegun tjetër, se mund së ma mikrofonin. Pravoj me fol me kolegun tjetër. Këtë të ndojke, këtë huliganit të ndojke sërbesh me fol, anglesh në falj me fol, a i se kuptojke, edhe më babon dhe vete, apo dojnë me fol sërbesh a afoli të edhe, nëse unë i tregova kolegot që di sërbesh. Edhe për aboj dhe ashtë qatë kohë anglesh, dhe ashtë mi përkëtë, në ty qatë kohë sërbesh, dhe ashtë kry, edhe kërër dhe Pra bëj, thash, a përdo në sërbish me të folë? Tha, po, a dëna, thash, po. Tha, a të diqka, tha, a o dek, tha, i gazetari ka shoglu e, në ambasadën Arabisë në Turki? A i ka ndohë që 4-5 jetë. Po. E thash, se bashkë kjo pyte në këtë situatë për po, ma bënë. Tha, jo, thash, kur ka, a, kur e kanë vra, tha, thash, do më thonë, përdo në që e kanë vra. Tha, po, së bësoj. Tha, edhe më kanë kalzu, tha, më kanë, tha, të stacioni i trena në fushë Kosovë përca jena i autoriteta, ki pushteta, pozita, diqka, të jo mu tham tha mu më lajmërojnë, të gjithë që shtë të thamë kalzojnë. Me të thash oke, okay, dhe i njeru unë pak me atë kolegon, në pja kalzojnë që ka të kjo provokim dhe e din për të reku, mu të reku, shkoj u këtë apet, tha, a kini menej të shumë, tha se ministrin e kini më brenda, ta shpo kjo është edhe jam i edhe ju, së është të fëqë jam, dhe ashtë Tha, ju, tha, ju, tha tha është juvi, tha tha është mërejna, tha keni me nejtë dhe së del, tha po nuk e di, tha është nga vendosë, ma din, tha pëse dhëtë me të kalzu, edhe shkoj. Kur ardhë apet, tha i cilind mediumi të edhe gënjeva, i është një mediumit publik, mediumit publik. Sepse unë desha që isha 3 dit, 4 ma ere t'i kërsnum. Edhe, ah, okej. Okay. Shkoj u këti, tha, po të njojnë tha kolegjë, tha është po ani dhe në regull, se më lodhe me pyjtje, tha është ta krypunë në tema, edhe u distancu ma mira, erdh komandanti i një e, këfori sloven. Në është asë po i mundoj që jo, jo, joh, më gjallë dhe më trevate, <gjë> më ka dalë, edhe nuk u morën me ta. Kur vazhdoj e rrugën e vetë, do më dhonë komandanti i, i këfori sloven, kur dullë komandanti i këfori hungarez, edhe erdh me përkëthys, edhe e thirë ish kretarin e Leposavicet, që edhe sot, se a përmendu e emnin, se se a kom dit asë mbi emnin. Po e ku marrë vesh ishtë të dhe se veqe, dhe qka qashtu. Se i kom njëfë veç në bazë tirarkisë, dhe ato ma kanë të regu kolekt, po, po. se me komuna nuk jam marrë, adin shumë me kretartë komunave, adin nuk... është normal e po. fundi-fundi të miharë. Se unë më shumë gazdarim politike, këtu në gjarit i përcjeli, nuk e kom fërt këto komuna, nuk i kam përcjeli. Kur kam pas emisione, po, po, së më kara me thirë. Edhe ma bojnë da, e, që ish kretari i komunës e, të lepës avicit. Adin, e, edhe okej, okay edhe kur erdhë komandanti i, i këforit Ungares, u afru nga të edhe në u afru me media ka dalë. Edhe ajë komandanti për dhëtë ministri për dorë me dalë, ajë ofron një garanci për me dalë. Edhe ish kretari i, i Leposavicit për dhëtë tha po, i ofron një garanci, tha nëse nga garanton Prishtina zyrtare, që më nuk qënë provokus pre atje me provoku, tha se na jemi apshe patsorë nëmi protestus të pacës, po të në nukadhunjen qytetarë që në paknachën, sepse s'mon të tjetë një kretar me 2-3%, 1%, atë jenë brenda i keni ata që sënmojnë, atë jenë me anë gjata, e vajshdej me diskutua dhe në regullë, e këritën bisedën, u këthi komandant i këforit ungares, dhe u këthi me, me raportua dhe me bisedu me hirarkinë edhe me kretarin yeah. e lëgëzimin që po qëndran atë jetë ashtë e së ditë. <coughs> nejtëm e, një qadër, filloj me ra shi edhe ishim qadër, për me mbrojt ma shumë kamermana, puna që mos mu prish ka kur shiët, kur shiët, që është video, shiët, dhe më dhonë, ish kretari Leposavicit, qëre, që kjo është ish kretari Leposavicit, shiët, që që kjo është që nga ka provoku, qëre, që që kjo me ka provoku, qëre, që që kjo ka provoku, qëre, që konsultohet me to, Edhe më të momenti, vi në qesin prej qadra. Se tash për du e kom një video tjetër, që e kom qitë për me tregu për... Që, qitu qadra që i kanë vendos të vetë qytetartë. Na ishim qitu të qike qadra. Po. Që tash tregoj nalit, që... Na ishim të qike qadra. Që ku e në këtu ullësët? Po. Këtu, qitu ishim ullë, edhe me urdhen pasu konsultu me ishkretarin e Leposavicit, erdhen na qitën prej të ujtë. Si Po edhe na u largum edhe asi të fol në taman të rrugës, hajde mërshë, svi, svi na kishu, hajde hupni, kretë jashtë, ketë një shi. Edhe ajo kolegja duka gjinit ishtë u morale përmje edhe ata i këshin vendosë një tri katër vezë aty, a dyna uh, ku vendosë e qadral me oh. majtë uh, baraspeshen, këshin vendosë edhe pjabon ajo kolegja të bëfoto kër i ka këthi shumë fjallë e, e vrashdështë, Po që është jajtë se adin, i bjenë në gjuhën Shqipë, apo dënë vej adin, po, po jo në kuptimin vezë, po, po. ti të tërkun. A ludojke, me, a ludojt ajo, se ja o di edhe të folin, se këtu kanë qene, e kam su e di gjuhën sërbe. Edhe për apoj kolega, jënë të të edhe maknine, regull, mm. të makninë, në regullë, u të rrishëm, edhe vendosëm një qadër tjetër. Kur edhe prej aty, erdhën në qëtën. Kur e pona, se aty o, në qatë qodër, të dytën, ishen edhe do të qëtëtarë të kërë përgjë, dhe përja ty të përna qesën, si që ata e kuptun që diçka me media kanë me posë, e që këtë të largun ata, edhe Hy më betë qadra. Hym u afru ma të më më qadrës, më nuk në largun. Ishtë të dalë komandanti i këforit të ngarës, mi të regu që ka u morën leshë. Po nuk folën aty, se e panë që media të afronë, e thirë një shkretarën i Leposavicit, komandant të i këfure të Ungarezë, e thirë brenda rrëthojës. Folën aty diqë e krytër bisedën dhe ajë vazhdejt ka dera, a ku largohet, ku shiet aty ajo rrëthojë, që është, është një farë dere që hapët për me hi zhurtarët kur vinë. edhe, kur e të dera, e ka bojtë, deri këtu ka mujtë mu morvesh ma shumë jo edhe ka fillu me shku anena, unë e kom po në rrasë që jënë të shku, për një moment e po që jënë të shku tre qytetar ka ish deputeti i kuvendit Kosovës, Slav Kosimic. Edhe e kom po kolegut të vënishë, dhe të këshyra anena, dhe shumë po afronën, dhe shumë ka afronën Slav Kosimic, dhe shumë të mundon amë në dëgju që ka pëthojnë. Edhe e kom këthy shpinën e këshë po marë pamje edhe njënë prej prejtymi një e ka bo tha, ima mos i kemi kreta, po kemi edhe armatim. Ima i orë u zhjadin, Kër i thavë rëvëgjë, adion bëja bënënë, adion së që me dorë. Edhe veç që ka afruta, shu në tu afru, e ka po udrit e nga media ma adion. Edhe më shoni media. Edhe ju ku ma afru me njerë, thë që tha, di shka media, thë shvalojnë, i dha urë dhe me nga sulmu. Thë shpa adjo, përshkojnë të kolekti, o bojnë a që jenë të nga sulmu edhe të rriqë, ma kanë me nga sulmu. Edhe të shkua i pithët edhe unë pjaboj, thë shqyshtu e ndëgjova, thë shë ndëgjoj e kjo, thë shë unë pjabo përkëthej mos, atë në bile ju qajni kolegë, thë që së mundi me vrapua diqka të rishë. pak me mbrapa, kur një kolegë po bënda në dhe ju telefonat ka mërman dhe ju inqizoni prapa na përpara dhe të dimbile ka masiv e pas ka në vendos. Ta me një vendos mirë shtu e kemi nëzirë telefonat me inqizu, ka dal me gjiru, ka dal prej objektit Ministrë Elbert Krasnici edhe të hypë në automjet, ja ka njësë oh, me bërtit me të madhe dhe në kanë gju uh, shok bombën drejt neve, që pa e po në video e në të gjuve, që aty nëj kanë gju bombën e parë. Do më doanë, se qërë, do më doanë, që kjo ka qenë momenti kur mas pari, qërë, qërë, këto ministri, dal, qër, ministri dal të dalë, qërë, ministri të dalë të, qërë, këtë gjuve, Nuk e gjuhin ministrin, po mas pari shok bombën a i gjuhin edhe. Qëre? Po. Që neve me na neutralizu, mos me mujt na pomi me marë. Ta një në marë me ministrin, që ta shkjeri ministrin vjen të, suni një bojnë kur gjo, edhe urdhëve tyne që është, që kanë marë prej Slav Kosimishit, janë njësi neve me nasë Që deri këtu në këmujt me... që të më ka rogë kreaguri i parë, edhe mu ma ka ndërtë prej. Në është e këmë po sofer asë. Me telefon të kolegët kamerman. Se unë e kisha këtë telefonin e dëmtum, edhe përja vëjtë ashtë, e ma kanë ndëmtu me 26 të kur e shkaloj protesta mm -hmm. në zveçan, edhe përja i thash, a, me telefonin tonë, dhe është bilo të me kamerët ma, dhe unë me telefon, që të muina me marë pëmja. Edhe këna imi inqizu, se veç edhe u koordinu me kolegë, edhe thash, maheret, edhe ruk, e thash ma herët, edhe tu inqizu, kur më ka rrugë, në e kom aty ku e, inqizohet edhe kër më ka rokë e kër më drytë pa iri, më ka nalë filmimi. Dhe më dhonë ndesh aty. Tani, kër e kër më këthi kryt e kër më po që e kanë rëzu kolegu e rtk të kamermanin, e kanë rëzu edhe kër e më këthi për një moment e kër më po kolegu në indeksit shtrimen të tokë. Edhe ajo edhe pri frikës edhe kër e rëzu e lëqë një tingull që edhe që më preke edhe si që kemi edhe thonë popull, dy kontë mi prejtë, a dinë se s kisha asë forë, se kisha një mikrofon, nuk kisha njeri dhënus, nuk kisha dhënu kur, dhe më dhënë, nuk kisha përdur, në sa i më si fëmi kemi pasë edhe po. si në atë lashe, po. Sigurisht. Si më profesion, kur nuk nuk kom të në tuas me me përdur dhe unë asë kur gjo edhe, kur e kom pa, po, ju mundu me kap, me ngrit lartë, dhe më dhënë, me ngrit se pashit, bile nash, no, letë më shojnë sa dojnë, po kjo letë pështonë edhe aty tani me ka orë goditja, kështu direkt me dorë e ka pasat si kubës, unë e besoj që kanë kubës, për nështë ka qenë guri tjetër ose diqka, po kur e këmë këthy, e këmë ponë dorë, e këmë ditë me qka më roke. Po këtonë se unë kur e këmë ngritë ato në Me, me kubës betoni? Po, be kubës atë në to që janë të vogla po. në kutë për andërisë Osmanë tamam. e në shtërë ma shumë, apë dhe në Pjesë kaldërëmit. Po. Kaldërëmit, po. si qa jo. Po mm -hmm. nuk e gjojshavë tash e... Po. e si kal drëbë, po Gulli në kuri ta më, më kështu. Po. Edhe me të, sa so ka pas fuqi, sa so i ka dha një lumi në zëtë, ati fuqi, më ka godit. I o jo më rdzu, tani këto e kom thyme, këto e kom dy vene thyme, kom të më fillim edhe ba, më mrena. Sot e kom po inqezimin e kom e shkut tash të, të, të mjeku me kshyr a do të në perejma, qka do të me ba me, me, me shpatull. Se këto është kab, edhe ka njësë më, më usheru plaga, po këto është pak ma problem, se është në nëstop në po Levize, në stop Dhimbje, tash vendos vetë ortopedi që ka me operu kështu apo që ka me ba. Edhe aty, kur e kum po që mos kosa, ata veç vazhdojshen, do më dhona ishëm dikun distancë, 20 metra, 30 metra me njësin speciale, ata ishin tetu në Erdzun, Erdzun kolegun në rrë të kështë, mu kronë, atë kolegën Erdzun, atë tjetër në godetën në Dukagjinit, në kokë, me gure. ishë ishe burën 2 metra, huligan gjyke me gure, nuk veke me me grusht, erdzun ato për toke i më shëshin, nuk, nuk, nuk ishen ata që i forcë forës ata dëshin veç me, me të mytë, me, me të bodë i shka dëmë. Do dëm më nuk i më shëshin kome, po e godishin kënej, kolegun e rtk të kësë, që e në... Vidët, duket edhe në vidët. Shijet. Dhe më gjithë ka me godit në kryme, dhe më tu, mu më shumë këtu, a i ka pretendu me më rogë në krymu, po foti, ose që e kam pak qofën e shkurt, ose diqka edhe e kam marrë të goditin, se aji, aji për të e kam, e kam sy. A dhe në dhe kështu të, të e kam, kur e kam ka, nuk e kam, zote e din që është kam pështu. Që është një tërhek, më Tani, kur e kam, une, uh, a rrita gati me me thonë i pari me, me u tërhek, edhe ja kom, Ja kom njës njerë aty në e kom drejtu, adin shtara, adin të adin, fatë ju dalja dhe një qytetarë e sërbë, që kesh të arhu, edhe ju ka drejtu, ne nga media ma njëse unë një krivë, mon media se se unë ka fajtorë, edhe unë ju ku më këthyrë për lezëve, ku a keni zotë, a Ato e kënda punë, që qarë përna bojnë, a moni me intervenu, këfori po këshyrë, ka dikush, edhe për fatë ata i kanë drejtu tytat për me këshyrë, ose i kanë drejtu njësia speciale, kër i kanë pa po tyta drejtën ty, në kanë me u të rjekë. Protestusit. Po, protestusit, po në të një kishëm një kolegë më pak, kamermanin e dugajinit, se kolegja gazetaria në vazhdimisht bërtit ke ma kinda punë, ma morën, leo, kumbet, edhe i kumë thonë, dash, a më me shku, dash, se kanë kinda punë dhe merë me kajtë, të dy nësë, që një një kolegë tonin, ki që e shërë gati qdo është kamerman edhe, Po ta merë një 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 dikushet i s'pojë në gjendje mi dollë të zotë, pe ki një speciale aty, normal që dalin dollin lëtë, të va pra mbron dikushat do të mi marë vetë me, me sigurin të në vetë ndorë. Se kanë do dhe dhe në Sarajevë, kanë kaltu kolerë, kanë thonë asë kena sigurie, kanë marë vetë sigurin në dorë. Po do me ditë kush për të ofronë sigurie, s'po më ofronë kur kush atë të re sigurin vetë në dorë. Nëse është bashkë qëtë situatë, po pjesë dhe veriore nuk është në qëtë situatë në me morë në asigurinë dorë, se i ki tri organizatat të sigurisë, i ki një institucion paches, që është e thirën për pache. Edhe njësia speciali nga ka bojë, hini u mrena që të sonën, se na për 5 minuta e marrëm ato. Edhe ju për 5, për 3 kanë pru. Si shqiet ajo është leo mra, pa që shkon ati kakë që të nëtonë, po, po, po. me hi që ajo është leo që nuk e lajon asu shtari i këforit me imrena, janë shku një si ajon e kanë marë. tash nuk ka filmime edhe nuk po e cak, ta e, u ka marë prej dorve, apo a, se aty ja kanë lypë baterin. Në më thonë, vetë ushtari i këforit, të thonë, kamermani të jepë ja e baterin. A i ka thonë njepja edhe pamjet, pa i ka thonë një, jo, anë njepja baterin. Edhe kjo i ka thonë baterin atyne, pëmjet i ka posë mrena, e për tyne ka thonë, hajde pas me, Po se ka, ka ndonë afat, se ka ndonë me një njësia speciale. Unë po thomë, Zoti në ka, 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 ka vendosë na me vazhdua dhe tjetëm, edhe njësia speciale kur ka në ragu. Sepse ka po që si jemi me hile. E ka po Zoti që si jemi me hile, jemi në rrugën do drejtë drejta dhe në ka leju. Me vazhdu tutje, me vazhdu jetën prap, edhe me tregu që ka ndodhë. Se si ki gjendën shëndëtësore tash? Ki... Njetët po ka sheshe Rugova, Ibrahim Rugova, Ka të arë ka pi kafe, te, kafe të arë. Se ka pengu askush. Kërkush se, se është provoku ti. Unë e vetë më ka thonë me disë Prishtinës, mosë njekë për masë, për një deklarat. A se këmë që marë me të me, me shë ose diçka, ose më ka me të, edhe pse mu më thonë ka pak i gazetarë në aspektin kur dërë me marë lajimin edhe nuk të jepë po, ose nuk të volë. E, e insiston, po kur, se kemi i kemi rujtë, këta kolegë që shienë, këtyne edhe kafe bre i kemi qita, i kemi, em, edhe i kemi për edhe mos me qënë gjendje, as me reagu. Po kjo është e me reagu mas 3-4 dite e lista sërbe, kur bëhet publike, shkrim e, statuti e më gjohën e kome, statusi e më kom, e kome, pa dit, për urdhër dhenje, as pe akuzoj, as një qëtëtar, as pe akuzoj, as lëvi listën sërbe, as Goran Rakicën, as e, Igor Simicin atjetërën, që është, asë njësve, une veç me këtë përson që ka dhonë urdhër, asë po më intereson a i kretari i Leposavicit edhe kolegj po thonë që ka dhonë urdhër me sënë mukerrin e ministrit. Musë po më intereson, është video që shijet, po tash edhe verifikohet edhe komu publiku, edhe vetë si mi që së kjerën në ministrit, së më intereson me ato le të bënë që a ata e në politikë vete, por, mu po më intereson, a e kom E, republikën me teritorë deri që atje. Letë më të regonë krej minister, ose kush do, ose deputat, mos shko atje se së është pjesë e juna, nuk shkojmë nuk provokojmë, se zhënë nga zëtarë që provokojmë, raportojmë kënena. Mirë po fjallën e lirë, letë e harronë kush do Të edhe sot, kom të jam gjallë edhe im këto, që ndalën, e kom që tjetë, që ndalën dikush. Nashta dikush mas me pas, e pason të, mirë po, me mund Kosovë, edhe mja të cënu, ju veç shqiptarve, po dhe sërve, nuk kam e liju, pavarësisht a reagon a gëkeja me kësi deklarata koti. Ato janë, ata edhe edhe ndaj me e kanë përdori gjithë shka që ma si kryme këta e këmë ata. onë nuk jonë nështë ta gazetari ma njoftën, po kolegë më njojnë. Edhe a gëkë si kam shkru që onë si gazetar e kam shkru, e kanë atë ditë kur na kanë sulmu, 30 më erët kur më kanë kërsnu, së në ragu, kërë kanë sëllmu e kanë qitë gazetar i Dasma TV. tivi. A dinë me të degradu kështu, po lë, degradoni, po fjallën e lirë me deklarata, më së mbroni. Uh, Zëti Sali, u falëndejtë shumë që gjete ku për këtë bashkëpisedim. Rast të është frëmëzim për gjithë ne. Unë të rëjë shërëm uh, të shpejt edhe shpesoj që ti këthejhesh veprimtari sepse uh, kemi fatin edhe nderin që të kemi edhe kolegë të këtij kalibri, si më thon të gazetarëve. Falënderit shumë. Falënderit shumë edhe tu falënderova në fillim, por inshallah si kom lodh shikues të ju, inshallah nuk lodhë ju kom lodh edhe juve, nuk jam dalë me lan kolegë sepse e, po du me qenë po nër, edhe unë jem njerë edhe unë jem kom gjak, kom mish, kom lot, edhe mu më rridhe nërë se jo për mu, s'ka problem, Në jemi mësu, jemi... Po, kur kolegët ishe, kur kolegët tjere ishe në atë gjendje, normal të, që del në ashtadhe për vetës, edhe del në ilot, edhe del diçka. Sepse jemi njerës të ke fundit, me po edhe një kolegë të komunitetet tjera që sëlmuat, edhe për tam delot që jenë kolegët mi, edhe din s'poku s'a du si profesionet, s'a du si kolegët. Mirë po, nuk muj me pranu kur me ardhë dhe me full në një cilin do medium pa pikë ndjenje. Sepse ky profesion ka mision, e atë mision, nuk kom e pos, asë birë nane, asë birë që kom e ndalu, qovë shqiptar, qovë cilët do parti politike, ata li të krynë raportet e veta, ne krynë punën tonë. Kështë që unë e kom e luftu të njetën për mediat lirë, për gazdarit lirë, edhe na kur të bojnë agabim, edhe na do të më përgjish para ligjet. Ka falndere. uzën e kemi të përbashkët, falenderit shumë. Falenderit shumë. Me së ka që këshëm për këtë emision, Uh, mos harroni të na ndiqni çdo të martë në orën 20 në Radio Televizionin e Iliria dhe në kanalet tona zyrtare të fortë drejtë.